Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejt për drejt argument. Eurokomisioneri për zgjerim Johannes Hahn nesër para Komitetit për Politikë të Jashtme të Parlamentit Evropian do të prezantoj pakon për zgjerim të Bashkimit Evropian. Hahn do të prezantoj raportet e progresit të vendeve kandidate Maqedonisë dhe Shqipërisë dhe propozimin për marrjen eventuale të statusit kandidat për Bosnjë-Hercegovinën. Edhe përse autoritetet në Shkup kishin deklaruar se kam pasur mundësi të shohin një draft të raportit për Maqedoninë e Veriut, detajet akoma nuk janë të mësuara. Por vetë Johannes Hahn disa herë ka deklaruar se Komisioni Evropian do të duhet të rekomandonte fillimin e negociatave për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Një vendim konkret për fillimin eventual të bisedimeve nuk do të ketë deri më 18 qershor në takimin e ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Cili do të jetë vlerësimi i Brukselit, a do të vlerësohet e njëjtë Maqedonia dhe Shqipëria, çfarë dhe kur do të jenë fokusuar vërejtjet më serioze të Komisionit Evropian dhe vendimi konkret a do të merret në qershor apo më së vonë deri në vjesht, janë çështje për cilat do të bashkëbisedoj në panelin e argumentit me të ftuarit e mi. Ismet Ramadani, këshilltar dhe një herësh analist në kabinetin e Zoran Zaevit, profesori universitar Bashkim Selmani dhe analisti Ibrahim Mehmeti. Mysafir të nderuar, mirë se erdhat në argument. Zoti Ismet, bisedën do të filloj me ju, ashtu si që paralajmërova, nesër, dikun nga ora 11 në Parlamentin Evropian, Eurokomisioneri Johannes Hahn pritet të prezentoj raport progresin për Maqedoninë. Çka konkretisht mund të pritet një ditë para publikimit të këtij raporti? Po, nëse shprehemi popullor, që nesër nuk do të jetë në një ditë me efe për ne, sepse po thuaj se është e sigurt se progres raporti do të jetë pozitiv dhe me rekomandim pra për të marrë datë për bisedime pra me Bashkimin Evropian. Kuptohet se gjithëherë progres raportet janë të balansuara mirë, po kësaj radhe mendoj se do të dominojnë pika kështu pozitive në rekomandim pra për çështje të cilat kanë të bëjnë pra me të gjitha ato që themi kritere, standarde, detyra që është dashur pra t'i bëj Republika Maqedonisë së Veriut që të merë pra rekomandim pozitiv dhe njëkohësisht pra të presim që të marim edhe datë për bisedime ose negociate me BE. Nuk do jetë raporti kuptohet për të na brengos neve në kuptimin se tjetë shkak pra brendia dhe përmbajtja e asaj që dëshkruaj në raport shkas pra që mos të marim datë për bisedime, po me që sigurisht në gjatë emisionit do bisedojmë edhe për atë do marim apo s'do marim datë të negociatave, pat du të presim duke se me 18 qërshor, pra duhet në nivel të këshilit Europian ose të këshilit të Bashkimit Europian, ku do vendosim pra shefat e shteteve, respektivisht zyrtarët më të lartë pra të shteteve të BE-s. Profesor, sa është ky pesimizëm, optimizëm të Maqedonia, nëse do të merë një vlerësim pozitiv, sa është i real dhe a mund të pritet ndonjë befasi edhe gjatë ditës së nesër? Është fakt që qytetarët, realisht këtë rast për publikun, bëhet fjalë më shumë, për arsye se politikanët kanë njohuri pak më detale. Mirë, por nëse bëhet analizat, me thonë, nga konkluzionet e miratura Shqirit Bashkimit Evropian 26.6.2008 konfirmuar nga Këshilli Evropian me datë 28.6.2018 dhe në kuadrë të cilit është teksuar rëndësia e ti për të vazhduar dhe me thonë implementimin e reformave urgjente me prioritet dhe dhënjës rezultateve qëndrushme në fushën e gjithësis, sigurisë, shërbimeve kundër zbulimit, reformat në administratën publike, luftës kundër krimit organizuar dhe korrupsion. Nëse tash i shohim gjitha këto, që kanë qenë me prioritet,
ndalemi të administrata, në bazë studimeve të fundit që ka bërë Bashkimi Evropian, në përgjithësi, administrata publike në Republikën e Maqedonisë, vetëm 11% e din pse janë zira dhe çfarë punë bëjnë. Pjesa tjetër, asgjë e din pse janë aty dhe çfarë shërbime shkrijnë. Nëse shkohet për korrupsion, pra korrupsioni rrit nga fjala latine, corrumpere, që do të thotë shkatron, rënon gjithçka që është në interesin publik. Përsëndaj përse përket gjithësisë. Reformat janë zero, por janë ndër zero. Përse përket sigurisë. Tani gjitha këto ligje që kanë ardhur, faktikisht kanë krijuar një amulli mes funksionimit të mbrendshëm. Dhe unë shpresoj që Maqedonia meriton këtë çështje, edhe pse qeveria ka qenë më shumë e fokusuar në disa elemente, mirë po këtu përse përket vetë shtetit dhe funksionimit, unë do ndalem disa elemente që janë pak më karakteristike, ja këtu e kemi skicuar dhe me thënë shteti, dhe këto që përmende nga Këshilli Evropian, dhe ka të bëje me sistemin dhe vlerat nacionale. Për vlerat nacionale, këtu në këtë rast, pra, shteti arriti që të ndryshoj emrin, se ishin kusht, që në këtë rast shqiptarët kanë qenë të dëmtuar kolateral, për rësia se dhe tash po të bëhet ndryshimi, nuk e shoh se fitojmë diçka të veçantë. Dhe kemi të bëjmë me sistemin ekonomik, politik, sigurisë dhe asaj informative. E tash në sistemin politik, qeveria e aktuale, më tepër ka qenë e koncentruar në mënyrën funksionale të veprimit politik ndërkombëtar, duke i haruar reformat e mbrendshme. Reformat e mbrendshme, ju dihet që dështimi për komisionin në gjithësor nuk u realizua, po ashtu dhe shumë sferat e tjera që të lam hapsir më tepër për të diskutuar, dhe nëse e lexojmë gjendjen faktike, unë besoj që edhe Bashkimi Evropian kësaj radhe nuk duhet bëjë tolerim Maqedonisë, sepse nëse do kapërcet tash edhe këto tipare që janë me prioritet dhe nuk shohim rezultate në teren, unë besoj që do të mvaret se gjithmonë Bashkimi Evropian dhe Maqedonisë ka qenë tolerante në shumë sfera, si kusht gjeostrategjik ose rrethana të tjera, unë nuk i njoh detajisht ato. Mirë po, nëse shifet elementi i mbrendshëm, do të jetë mirë dhe ime së ardhur që ndodh një çështje pozitive, ndoshta zoti Smet ka më shumë informacione për sa i përket mënyrës ndërkombëtare dhe elementeve të tjera, por ne kësa do të ndjejmë të ndryshimet edhe nëse do të kemi ti themi raport pozitiv, duke ditur se tash ka dhe një komplikim tjetër mes Shqipërisë dhe Maqedonisë, në varet tash do të japin raport përbashkët për Maqedoninë dhe Shqipërinë, edhe pse disa indikacione janë të interesuara që të shkohet për të dia blok, dhe do ishte e mirë se ardhur për ne gjithë, si për Republikën e Maqedonisë Veriut, ashtu edhe për Shqipërinë. Mirë po dhe pjesa tjetër që është tendencioze, ju shihni edhe rrethanat e mbrendshme, mirë po nëse këto tre elemente që përmenda, korrupsionin, krimin organizuar dhe administrata e shtrëngatuar, nuk besoj që do kemi ndoshta do të ndajnë ato në format ndryshme, po kanë qenë shumë serios dhe gjitha ata që i kanë sugjeru Maqedonisë se çfarë forme duhet bëj, ato nuk i ka realizuar. Kjo është problem. Po, zoti Mehmeti, është pak se të gjitha prioritetet, detyrat, obligimet që kishte vendin ndaj Brukselit nuk janë kryer të themi 100%, mirë po në këtë periudhë kur Komisioni Evropian jep edhe raporte në hije të progresit se sa ka arrit një vend kandidat për të antarësuar në BE, nuk mund të anashkalohet edhe një hap shumë i madh që u arrit që kishte të bën me ndrimin e emrit të vendit dhe sidomos me arritjen e marrëveshjes së Prespës. A mendoni se këto do të jenë hapa të mjaftueshme që nesër Maqedonia të merë një vlerësim pozitiv? Para gjithash mendoj se vlerësimi pozitiv gjithsesi se do të jetë pjesë e raportit. Nuk mendoj se do të ketë. Ne kishim rekomendime për fillimin e negociateve dhe në kohën e qeverisë së kaluame. Do të thonë nuk është se kjo është matet me një farkantarje dhe shofin atë se kush punon, kush nuk punon mirë. Është kjo është çështje edhe politike. Duhet jemi real. Sepse nëse shofim shtetet e Bashkimit Evropian dhe nëse i krahasojmë standardet demokratike në gjitha aspektet në këto shteteve që vetë shohim se nuk janë gjithkund njësoj në brenda vetë antarëve të Bashkimit Evropian, e lemo shteteve kandidat, kështu që nuk mendoj se kjo është
Arsye kryesore për mos dhënien e datës për fillimin e negociatave, po është çështje politike. A kjo dëshmon se kjo është çështje politike, dëshmon edhe fakti që numri më i madh i shteteve pajtohen që t'i jepet më që një datë, 2-3 shtete nuk pajtohen. Tash këto çfarë standarde kanë? Nuk kanë tjera standarde, një standarde, janë, mirë po është çështje politike, e vullnetit. Prandaj unë e shoh më tepër si problem politik, sepse edhe ata, këto shtete të bashkimit evropian, edhe ata kanë politikë ditore, edhe çështjen e antarësimit të shteteve të mbetura jashtë bashkimit evropian, si Ballkani Perëndimor kryesisht, e shohin edhe nga këndvështrimi i politikës tyre ditore. Ne e pam se Franca, që ishte një prej kundërshtarëve të hapur për zgjerim të bashkimit evropian, e pam se ku e kishte pas hallin, se kryetari aktual partia e tij i humbi zgjedhjet evropiane. Do të thonë, unë këtu e shoh problemin, sepse nëse i matim në Rumunia ose kodja në Bulgaria, nuk mendoj se ka një të sadhe si kur që i ka pas Franca ose Italia ose Belgjika. Mirë po, kuptohet se këtu shifet edhe vullneti i mirë, vullneti politik, dhe me thonë. Kjo qeveri ka tregu vullnet politik, dëshirë për t'i plëcu këto parakushte, këto standarde, dhe unë mendoj se nuk tjetë gabim nëse maqinisi jepet datë për fillimin e negociatave, sepse kjo nuk thot se ne jemi veçantar, po kjo do thot se do të ketë një qëllim më konkret, edhe angazhimi do të jetë më konkret. Tani mund të kushtohet ja, po maqinisi nuk fitoi datë, çka pse mundohemi ne të rrim kështu. A nëse e fiton datën për negociatë, atëherë mendoj se do të angazhohen edhe atë kundërshtarët që janë brenda shtetit, në nëse nuk do të kenë argument që ta që ti minojnë këto përpjekje të jo vetëm qeverisë, por të gjithëve, gjithë ato që janë dëshamir të antarësimit në Bashkimin Evropian, shoqëritë civile, institucionet e ndryshme, qeveritare dhe jashtë jo qeveritare, dhe mendoj se do të jetë vendim i mirë, po kjo varet nga Bashkimi Evropian. Po, zoti Ramadani, dhe sot ishte apeli i shoqërisë civile drejtuar konkretisht Francës, Gjermanisë dhe Holandës, që ta inkurajojnë Maqedoninë e Veriut dhe të japin një vlerësim pozitiv se kjo në të ardhmen me siguri do t'i përmison ato gabime apo ato detyra të cilat kanë mbetur në gjys pa u kryer në tërësi. Sa ky mesazh i shoqërisë civile mund të arrijë në Bruksel? Po unë mendoj se i drejtë është mesazhi i shoqërisë civile, sepse tek e fundit ata përfaqësojnë qytetarin e zakonshëm, ashtu si ata dhe profesor bashkimi. Edhe zoti Mehmeti se nëse shikohen çështjet nga aspekti një qytetari i zakonshëm, sa i ndjen ai reformat dhe sa i ndjehet mirë, atëherë kuptohet se nëse hymë në kështu analizë, do të themi se nuk ndjehen mirë qytetarët ende, nuk e ndjehen reformën. Mirë, po ka këtu një punë të cilën duhet ta respektojmë, në një kosisht duhet ta dimë se kur bëhet raport i progresit, ose progres raporti me rekomandim, ka edhe elemente tjera politike, bile do kisha thënë edhe strategjike, që në këtë rast Maqedoninë Veriore për të mbajtë në orientim të drejt pra sa i përket antarësimit në BE, kuptohet edhe në NATO, atje punët më ndryshe shkojnë. Dhe çfarë është porosia? Porosia është se pa marrë parasysh se disa reforma me kohë do të jenë praktike përditshme të një shteti, siç është Republika Veriore, Maqedonisë Veriore, sepse duhet ta kemi parasysh faktin se kur të fillojnë negociatat, ne e dim të gjithë se do fillojnë bisedimet kaptin për kaptin, dhe e para dhe e fundi që mbyllët është kaptina 23 dhe 24 që ka të bëj me shtetin juridik dhe organet e sigurisë. Dhe kuptohet pasaj do hapen edhe kaptina tjera, dhe atje
ma nuk do jemi në pozicion ose në situatë arsyetohemi se e kemi sjell ligjin për këshillin gjyqësor dhe e kemi mbaru reformën. Më thënë, ashtu arsyetime në ato bisedime nuk ka. Ose e kemi sjell, ja, të një që është diskutabil, ligji për prokurorin special ose prokurorin publike. Do me thamë, duhet pra dal nga dal të hymë në ate që është brendia, që është pra kur të fillojmë në këtë drejtim të punojmë bashkë me Europianat, ose me bashkimin Europian në këtë rast, atëherë pra ato edhe qytetari do të fillon të ndje. Kjo që jepet porosia Francës, Holandës, Gjermanisë, e kështu me radhë, është përshkak se porosit ose mesajet që vinë nga andej janë pak më skeptike, si kur me 18 qëshorë ose në qëshora do jepet apo nuk do jepet data bisedimeve. Po unë mendoj se dhe ata duhet të kemë parasysh një fakt se nuk duhet ndalur ecjen drejt integrimit në BE të shteteve të Ballkanit Perëndimor, sepse atëherë do na krijohen situata të cilat do të jenë palakmueshme. Ndoshta për Ballkanin Perëndimor dhe për ne konkretisht të natyrës të ndryshme, mirë po diçka të papëlqyeshme ata e kanë edhe në vendet e tyre. Unë po hyj vetëm në këtë në ndoshta do bisedoj për zgjedhjet europarlamentare, po ja për shembull çka i ndodhi Macronit brenda Francës. Një Macron që ne po e shohim pra që do të ketë fjalë shumë të transishme, kryesore, themi do jepet apo s'do të jepet datë bisedimesh, humb në shtetin e vet dhe humb prej forcave shumë ekstreme gjathtiste të Le Penit. Dhe ai që nuk i donë të fare liberalet, edhe të Gjelbertit, tani është i detyruar pra të koalicionoj me ata në Parlamentin Europian. Dhe me thanë, e njëta, si që në ato alternativa në Gjermani, është pra në rritje, më ndej këta, si po i qujnë, sovranistët, si që është në Itali këj Salvini. Pas një kohë në moshën 82 vjeqare në kthehet Parlamentin Evropian Berlusconi. Bile ka pas kandidat sa e di unë, kom dhe gjurë në Italië dhe një nipas, të nipi Mussolinit. Më dhënë, radikalizmi atje po rritet ekstrem, që ka elementet fashizmit, mund këtë elemente, e se kundër migracionit, ajo është më veç punë që është e njohën. Më thënë, gjitha këto janë momente e njëta pëndodhë me Hollandën, bile kanë kalu mirë. Në këtë rast, partit populore dhe partit social-demokratet të BE-s në një mënyrë i kanë shpëtu me rezultat të mirë liberalet dhe partit liberale dhe partitet të gjelmërve. Sepse temi ajo liberale ka marrë diku 108 deputet, nukët 65 sa kanë marrë të Gjelbertit, aty pari dikun dhe kështu që u rrit shumica në Parlamentin Evropian e atyre të cilët në me një fjali ju themi se janë pro-Evropian ose pro-Unionit Evropian e kështu në rratë. Dhe këto janë momente dhe prandaj këto shkojnë porosit se nuk duhet, kur ka ta ndodhin kështu radikalizma, në që se neve nuk na jepet datë bisedive, të na do jetë edhe më kritike, sepse këto Rusia me dy këmpë do vi këtu, sepse qerdhët e veta edhe që i ka kriju, dhe me thanë, do jemi në situatë kur ne do kemi probleme shumë serioze, por edhe Evropa nuk do të kursejet, sepse të ke fundit ne i takojmë Evropës. Po, zotëri me vetë, vetëm sa jemi këtu të këndikimi i partnerve strategjikë në rajon,
në takimin e drejt për drejt të Ministrit të Punëve të Jashtme Nikola Dimitrov me raportuesin për Maqedoninë në Parlamentin Evropian Ivo Vajgl u tha se një përgjigje negative eventuale e Brukselit për Maqedoninë do të lënë një hapësir shumë të mirë të ndikimit të Rusisë plus dhe Kinës. Së dyshim se kjo pritet që të ndodhë, ne shofim se që ka ndodhë në Lere Maqedoninë, po në shtetet antare, dhe me thanë, që janë në sferën e ndikimit rusë, mere Polonin ndështarët nuk është janë, po Hungaria, po edhe këto shtetet Slovakia, që sot e kësa ditë nuk e pranën Kosovën, për shumë, se s'ka kur i farës jë nëse pranën, mund të paramendojmë se cilët janë arsyet, ne shofim euroskepticizm në shtetet cilat me thoj përpishin të hynë në bashkimin në Rafian, tashat janë euroskeptik, edhe janë këtu të zëshëm edhe në rritje, dhe në fa, kjo është një absurd. Dhe kjo fletë për një kriz të bashkimit Evropian, e cila ndosha nuk ka ndodhë thjesht ashtu, po ka pas edhe arsye, dhe mende se një prej arsye është paknatësia të cilën ndikush e ndjellë, edhe kjo ndikimi i Rusisë është evident. Jo vetëm të ne që jemi jashtë, po edhe brenda bashkimit të Evropian, dhe ky ndikim mendoj se do të rritet. Kjo është një prej qëllimeve të Rusisë që ta pengoj rritjen e bashkimit të Evropian dhe të NATO-s. Njëkohësisht, të NATO-s ndoshta nuk mundet, se NATO-ja ka pak më ndryshe procedurat dhe e pam se Maqedonia bëhet antare, sepse atje nuk i masin sendet me kësish zmadhus, po jam ma pragmatik. Kështu që mendoj se është shumë reale kjo pesimizm ose kjo frik të cilën e ka shprehë Ministri jashtë. Profesor, para se të dalim të drejtësia të isa, jetë të strategia, zotrinë Smet, jave sot situata e tensionuar në veri të Kosovës me intervenimin e forcave të policisë kosovare në dinë në pjesën veriore të Mitrovicës, edhe njëherë dëshmojnë se paqa në rajon është tetë e brishtë. U pak jo nga reagimet e Moskës, nga Bruxelli, nga Washingtoni, se nuk duhet edhe atë shumë për situata të dhe jashtë kontrolit. Po, unë pajtoam se ashtu është të rajoni, dhe me thënë, është i tensionuar dhe edhe pse unë si pas me e mendej se ka qenë një aksion shumë normal dhe unë përshëndes aksionin e tilë, sepse të ke fundit Kosovës i ezijet për të madhe kone fundit se nuk po e lufton sa duhet krimin, nuk po e ashtu në kriminalitetin edhe korupcionin. Dhe me këtë aksion të thotëm, sa do që t'i jepen dimenzione politike, kuptohet Serbia me njëherë, Serbia po, printer, a priori, mirë po, koci janë që ose nga BE-ja, ishte deklarata mjaftë e matur dhe shumë reale se aksioni ka qenë në tërë Kosovën dhe do t'i jepen dimenzione politike. Mandej, unë po e lidhi se edhe Kosovat e një pretë tjepet liberalizimi vizave dhe kjo aksion do shta në një mënyrë si kur në Kosovë kanë demonstruar pushtet në shtet për ta luftu korupcionin. E, është indishëm vetë rajoni, pra sidomos raportet Kosovë-Sërbi, po do shta dhe kjo do bëj një rikandelje të BE-së dhe të Shtetet Bashkuat Amerikës se ky problem do në zgjidhje. Dhe status quo-ja edhe batutje nuk mund të vazhdoj. Unë mendoj se nuk mund të ndodhë diqë më shumë, largë mendjes se në një invazion të Serbisë mund të kemi në Kosovë, me që këfori ose NATO e është brenda në Kosovë, dhe nuk do hinë do një aventur që plotësisht pajtoa me presidentin e Kosovës se presidenti Vučić i Serbisë në një mënyrë pra me atë vokabular provokuz dhe populist do në të bajnë pushtetin e vetë pra përshka kësë dhe aty më renda nuk pishkojnë punët. Unë se si duat. Profesor, jo më larkë se sot Ministri e Drejtësisë Deskovska
ka shprehur një optimizëm shumë të madh për marrjen e rekomandimit dhe ditës së nesme të Maqedonisë nga bashkimi, nga Komisioni Evropian. Marrë në përgjithësi, me që kapitulli 23 para si gjithash ka të bën me reformat në drejtësi në jurisprudence, sa ky optimizëm i ministrës Deskovska është real, sa kjo ministri ka kryer obligime, detyrat, të cilën është dashur ti përfundoj deri në prezantimin e progres raportit për Maqedoninë. Për të është, dhe unë dojshë shumë i lumtur, si ajo që ndjehet. Për këtu ka një proces diametralisht i kundër, rësi se gjithë ministrët, gjithë punët e tiri që i bënë, kur japin mundin e tiri për pregatitjen e çështjeve ligjore, dhe mendojnë se gjithë shka o zgjitur, mirë po pa u mbështetur në aspektet e terenit. Pra ndaj, para se të t'japë sqarim më detalisht këtë në aspektin juridik, në lidhesha me zotin Ramadani, përse përket aspektit politik dhe të siguris, edhe për çështjen e Kosovës, është fakt që nëse analizojmë dënat e fundit e BEA-s dhe CIA-s për krimin organizuar, korrupsionin, në përgjithësi, Ballkani është tani më në rritje. Mbi 68-6% ishte që gjitha qeverit e vendeve balkanike të funksionojnë në krim të organizuar. Por cila është kjo pjesa kriminale, ti themi, e krimit të organizuar? Ne e kemi shiju vetë këta, në gjepët tonë realisht. Asin sjarim nuk u dha për para të dalëve jashtë më shumë. Që 20 vite dhe me thonë që kemi një kris dhe zakonisht fatale për ekonomin qoftë individuale, publike, por edhe bërgjët e shtetit. Pikërisht, ati nuk pat një hulumtim ose një proces i cili sot paktën të sjarohet opinionit se cili është bërgjë, cili në nërësi e shumë në ratë. Dhe të është në Kosovë, pikërisht këtu është edhe qëllimi esencial, që janë të interesuara qeverit aktuale, e kanë kuptuar se pa i bërë këto ndryshimit me prioritet, nuk do të ketë siguri politike. Dhe jo rastisht edhe nga Bashkimi Evropian, reagimi ishte se ka të bëjë pikërisht me urdhën e prokurorit, dhe ato janë vetëm disa nga segmentet, kur dihet se një pjesë e madhe e kapitalit që funksionon jashtë institucioneve është krimi organizuar dhe që janë shpesh herë të involvuar njerëz me pushtet të jashtëzakonisht të lartë, por edhe që kanë rrjetet ndërkombëtare. Ju e patë edhe pjesën themelore, do të thotë, përse përket kësaj qeveri aktuale, më tepër të ndalem në përcjelljen e pritjes dhe ndryshimeve që kanë bënë, është fakt që sidomos kohëve të fundit edhe sjellja për ligjin e agjencisë kombëtare që u bë një ndryshim shumë pozitiv, të them drejtën, edhe aty pa dilema çështje bashkëpunimit VMRO ose se disa elemente të tjera që e kanë kuptuar gjithë se pa i bërë këto reformat nga brenda është shumë vështirë ta plotësoj dikush nga jashtë. Por të njëjtët vërejtje që bëhen vazhdimisht në mënyrë konstante bëhet për këto. E tash, me që është e sulmuar drejt për së drejti gjithësori, dhe në këtë rast edhe ministresha. Unë nuk e di çfarë lumturie ndjeni ajo, kur Maqedonia është një nga vendet më të fuqishme në vendet ballkanike, kur ka mbi 26, nuk e di sakt tash, por para disa viteve ka qenë ajo burgim të rjeshëm. Ka të dishuar që akoma sot janë në përburgje, nëse shiqohet ki prizëm, për asje se unë përmenda sistemi politik, ekonomik, sigurisë, por kanë bëjnë drejt presidentit dhe me drejtet e njëri. Këtu Bashkimi Evropian njifet për dignitetin e mbrojtjes së drejtave të njeriut. Edhe këta janë njerëz të cilët deri tash më thon trajtohen forma të ndryshme. Për sa i përket korrupsionit, shif një cilën institucion është studiuar dhe kapur korrupsionin, që të mburit në këtë rast ministresh. Cilët gjyqtar, të cilët kanë bërë proceset montuara, pat në një padi, të dëshuar ose pak të ndërheqet ndryshme. Shkojmë në prokurori, gjitha institucionet, me thonë, nëse shkohet të lëndët, mbi 28.000 lëndë të fundit, që ishin pas zgjedhur, me vite tëra, mbi 20 vite. Ja, kjo shifet e jo lumëturie e ministresës. Po është një pjesë tjetër që është shumë karakteristike përse përket veprimeve të ndërhyeshme të gjyqësorit, është një nga pengesat bazë, sepse gjyqësia dhe siguria janë dy elementet me të cilët beson faktorin ndërkombëtar në shtet. Dhe në aspektin politik, kjo qeveri ka bërë jashtë masë. 100% mund të themi, koncentrimin ka pasë në aspektin politik dhe është shumë e sukseshme. Përse përket sistemit politik. Mirë po, ta thonë, i kemi Ministrinë e Punëve të Jashtme. Kjo ministri merret me këtë çështje, për çështje politike
dhe ta stabilizoj shtetin në nivel ndërkombëtar. Po ministri tjera çfarë bën? Ministria e Ekonomisë, Ministria e Shëndetësisë. Këto ministri tjera me mira njerëz punojnë ato. Çfarë rezultatesh kanë ata? Shkojmë në aspektin e sigurisë. Dëshim një sigurisë publike. Çdo ditë kemi aksidente të ndryshme. Shkojmë në për Maqedonin perëndimore. Çdo ditë policia në rrugë. Gjubit qytetarët, dënimet i njëti sistem i gruerizmi që ka qenë, asë një ndryshim nuk e tonë qytetarë. Unë prandaj në këtë sferë du të folim ma shumë, prasje se di parafrasit e me i lesën. Jo, jo, në gjitha këto elementet që janë ndërlidhura dhe këto faktori ndërkëmtari monitoron dhe i disakt. Dhe unë prandaj them se gjitha arriturat që janë bërë, të ashtë dhe që veria këto ministri tjera që kanë bëjnë drejt për së drejti me digitetin njëriju të fokusohen më shumë. Edhe jo rastësisht me thonë këto dinocionet që pa njohura juridikisht si që ishin ajo fshesa dhe falja, që nuk njife në aspektin shkencor, me i dhe të ka indikacione që këto unë që e them bas tire studimeve duhet të fokusohen më shumë ministrejt reale për të ndymur. Unë kam pritur, shumë kam qenë me shpresa, se në momentin që ndërohet emri, kështu presën e gjithë qytetarët që të ndryshojë dhe gjendja ekonomike e qytetarëve. Prandaj për Maqedoninë duhet të një plan Marshall. Unë nuk e di sa mjetet duhet se këto marrëveshje kur u dha emri, sikur u dha pa kusht. Çfarë duhet ndryshohet? Këtë jam mbrëmlim se nëse nuk vazhdohet, duhet na garantoj dikush kur do përmirësohet edhe ajo. Kur? Edhe 5 vite, edhe 6 vite, edhe 7 vite. Jo, ndërsi ka një rregull, sepse unë njoh edhe çështjet ndërkombëtare, edhe nacionale, edhe ato votën e kam marrë nga qytetarët e mbrenshëm dhe duhet mbahet llogari për qytetarin. Kjo është pjesa esenciale e kësaj qeverie. Pikërisht ka marrë më shumë vota për të ndryshuar gjendjen ekonomike të qytetarëve. Dhe kjo nëse nuk ndryshon, duhet na tregoni edhe sa kohë duhet të ndryshohet. Janë disa karakteristike që mbas anketave që të bëna. Se ka vështirësi në arritjen e një pajtueshmërie, një marrëveshje me dispozitës dhe opozitës sa i përket ligjit për prokurorinë publike speciale. Shqyoni, të ndërsi i themi nuk ka krim pa gjurmë, dhe realisht këto gjurmët dikush që siston t'i fshe. Edhe dheri tash janë fshe me shumë dinakri. Se dhe njerë ndodhë që kur di persona grindin, pa dashje bashkëpunaj. Dhe në majgjeni ka ndodhë, me thonë, pozita dhe opozita veshëm ishë janë grindur, po ka pas raste kur edhe kanë bashkëpunuar. Një ndër ato rastet ishte edhe ligji për sigurinë e kshumë e rrath, është një problem, sa do që ne insistojmë, krijojmë një dost tjetër të mënyrës se do të bëhet mirë, besoni që gjitha dhënat që flasin, për çdo ditë qytetari fundoset, përse për fletë edhe vetë çështja reale, mbi 26% të qytetarëve janë shpërngulur në Europë, 38% janë komplet janë rinia, dhe prandaj duhet them që deri tash qeveria duhet të fokusohet në aspektin e mbrendshëm, paralelisht edhe në aspektin e jashtë. Nuk ka arsye tim më se jashtë kemi probleme ndërkombëtare dhe tash ne do presim edhe sa duhet presim. Kjo është ajo. Ismet, a është qëllimi im personal? Se në Maqedoni tepër po humbet energji në miratimin e ligjeve, pakove ligjore dhe shumë pak energji po humbet në zbatimin e tyre, që me siguri këtu edhe qytetarët do ta ndjenin atë ndryshim. Para se të fillojë të rëmë, ta plotësojmë të ligjit. Po. Ligji mban tre aspekte: aspektin historik, aspektin e gjendjes faktike dhe pritshmërinë. Dhe tash është një mangësi e përgjithshme, sepse gjitha ligjet që vijnë dhe që i kam arritur me qenia, ka shkuar në mënyrë të suksesshme në krahasim me vende të tjera. Mirë, po ligjet kur vijnë mbas buxhetit. Sa ligja është para? Dhe këtu tash ligjet nuk korespondojnë me paratë dhe me buxhet. Dhe prandaj kjo është ajo mungesa që shprehem më deri tash. Kërkoj falje për këtë. Po. Si shpërndem, në miratimin e ligjeve, sidomos ligjet të cilat janë sistemore dhe ligjet që kërkojnë 80 vota, problem kryesor ka qenë një opozit destruktive, si që është vëmërote për maneja, dhe këtë destruktivitet e ka ushqyre dhe më shumë dhe e ka ndimur edhe vetë ishë presidenti, ex-presidenti i shtetit, i cili pra nuk i nënshkruan të ligjet, dhe kretë kjo ka kriju pra një vones edhe në praktikimin ose në implementimin e këtyre ligjeve, por ajo që duhet pra të pranohet, pra nda jo rastish po ndodhe dhe kjo që po ndodhe, pra, ose do ndodhe rekonstruimi
i qeverisë dhe ja në LSDM si barë se koalicioni qeveritar po ndodhin edhe dridhje pak më të mëdha dhe në kuadrët partisë, që është mirë që ata e morën porosim nga qytetarët, dhe ajo që më gëzon më shumë ti mua është kur merret porosia nga qytetari. Dhe një mirë tjetër që duhet të pranojmë, edhe ju si mediume, keni ndikuar dhe të gjitha mediumet në një mënyrë po e krijojnë atë presionin pra, ndaj qeverisë ose fenomeneve të ndryshme, që të reagohet në të mirë të qytetarit. Dhe nëse kështu vazhdon, atëhere do vim pra të ajo që është e mirë individuale, e mirë kolektive, dhe këto të dhënës që profesori në një mënyrë i shtroj, të cilat janë dhënat të cilat shkaktojnë defetizëm kur i ndëgjën, dhe të vetiju, sepse janë të dhënat vërteta se çfarë ndodh me jetën e prekshme, do më thënë... Gjengje faktike. Po, gjengje faktike. Dhe tani pra është momenti pra që të merret përgjegjësi, të vazhdoj presioni publik, më thënë, medial, po edhe i qytetarëve në format ndryshme, organizatat jo qeveritare, kështu me radhë, dhe definitivisht pra të kalojmë në një stadium tjetër pra kur përgjegjësia do bie në vend, përgjegjësia funksionari, qofta i ministër apo drejtor në ndërmarje publike, kështu me radhë, kudo që funksionojnë ata, dhe prej momentit që ndihet përgjegjësia, atëherë sigurisht edhe punët dhe, sepse bazë ligjore po krijohet në Maqedoni. Dhe në aspektin ligjore, ndoshta ne u akalojmë edhe disa shteteve që kanë fillu bisedimet, si që është Serbia dhe Malizi, dhe me thënë, se një kod gjatë po punohet në ligje, por implementimin, pa tjetër, sepse detyrim do tjetër dhe nga mrenda, po edhe nga jo që është nga jashtë. Dhe në këtë rast, në duhet infuzion financiar, që më plotësisht pajtohem, sepse ligji jo i rastisht do lishë në fund mbaron me sa kushton për ta praktiku, për ta implementu, për ta ashtu. Bile unë kam menduar se pas ndryshimit të emrit ose kompromisit rreth emrit, kam menduar se qeveria do kërkoj në një mënyrë një konferencë donatorësh, ku do involvohen pra shtetet më të fuqishme të BE-s, shtetet e bashkuara të Amerikës, dhe do krijohet një bazë financiare e cila pra do ndihmon të implementimin edhe të ligjeve, pra dhe të reformave, sepse reformat kushtojnë, edhe të jepet një infuzion ekonomisë që qytetari... Ka edhe paralajmërime nga kryeministri Zaev se në të ardhmen qeveria do të fokusohet në sferën e ekonomisë, ku me siguri edhe do të ndjenë edhe rezultatet e para që do të jenë të prekshme për qytetarin. Zotim Emeti, në bisedime që filloi Maqedonia me Bashkimin Evropian për të marrë datën, u tha se qeveria do të jetë shumë transparente dhe do të jetë me shumë subjekte përfshirëse të drejtë për drejtat në këto bisedime. Këtu para si gjithashtu u tha se administrata do të jetë motori udhëheqës i këtyre bisedimeve, ku nuk u anashkalua edhe përfshirja e sektorit civil. Me që vinin nga sfera e sektorit civil, sa jeni konkretisht i kënaqur, sa u ndëgjua zëri i shoqërisë civile, sa i përket bisedimeve të drejtë për drejta Maqedoni BE? Jam në favor të asaj që çdo subjekt ose sektor duhet luftoj për hapsirën e vetë. Edhe nuk duhet përshë dikush tja servojate, sepse ne edhe si shushtu jemi mjaftë pasif në përgjësi, po edhe kjo paknaqësia me gjithë shka ndodhë është rezultati i këtij pasiviteti edhe i pritjeve ndoshta të tepruara, ku shpresohet se me një
me një hap politik ose ligjor që të zgjidhen këto problemet edhe se gjithë të votë më e mirë. Unë vetëm sa përgjithësim se nuk kemi vetëm ne problem, një hulumtim e lexova para një kohe, ku 72% e qytetarëve të Slovenisë, që është anëtarë e Bashkimit Evropian dhe shtetit më të pasura në rajon, dëshirojnë të shpërngulen nga Slovenia. 72%. Më tepër se Kosova, se Shqipëria, edhe se disa shtete, edhe se Bullgaria, se Rumunia. Edhe ato ditë kisha rast të takojmë me një ekspert sloven, me një konferencë, dhe pyta thash, a është kjo reale? A i tha, nuk besoj se ata vërtet do ishin shpërngulë, sepse nëse vërtet do shkojnë do ta kishin bërë këtë punë. Mirë, po problemi është se njerëzit janë të pakënaqshëm. Dhe realisht nëse gjithë parametrat Slovenia është më zhvillim se çka qen para 10 vitesh themi. Mirë, po njerëzit prapë janë të pakënaqshëm. Dhe kjo pakënaqësi është konstante, është ndoshta edhe natyra e njerit të pakënaqshëm dhe këtë pretendoj për më tepër. Ashtu edhe te ne, edhe shoqëritë civile, edhe gjithë faktorët tjerë që janë që e përbëjnë këtë shoqëri e kanë hapësirën e vetë dhe është pyetja sa ata e shfrytëzojnë këtë hapësirë. Është fakt se qeveria e Maqedonisë nuk ka eksperiencë, nuk ka kapacitete për negociatë. Flasun që s'ka as pak, por nuk ka mjaftueshëm kapacitete, ekspertizë brenda administratës. Dhe prandaj atë kjo është edhe menshëri, kuptohet, i qeverisë që i qaset shoqërisë civile dhe kërkon për krahin nga shoqëria civile. Kuptohet edhe nga ekspert të lëmive të ndryshme, sepse nuk është kjo një puna që e thjeshtë. Une i kisha në rastin me një farë debatin të dëgjë se Serbia në disa vite para se të fitoj datën për negociata, kishin formu ekip për 100 kusur vetëve, dhe kam punur si qeverin hije të teme. Tu i bo përgaditjet për kur të vijet data që t'jenë gatshëm. A Maqedonia s'ka bërë asnjë përgaditje. Edhe këto, nëse ne tash presim që me nënshkrimin e marrëveshjes së Prespës se donatorët japin pare, kjo nuk ndodh. Edhe një prej arsye është pse Maqedonia ka përmendore prej afër 1 miliard euro, që ndërtoj, si interesonë të tjene, është vëmëroj asë dhe se dhe majë, atët Maqedonia, qeveria Maqedonisë. Ne kemi administratë mjaftë shtrejtë në krahasim me standardin, sepse kemi maqina, kryetarët e komunëve kanë maqina superluksoze, qeveritarët, gjithashtu privilegjet ndryshme, udhëtime, këtë diku, edhe ata edhe pse kanë shumë atë përse ne, nuk janë ngashëm të japin ty që ti bësh qefe. Dhe kështu që ata thonë, kur ju të bani hapën e parë dhe kur të tregoni se vërtet nuk keni, atë dëshirojnë të punoni, atë e në të ndimën, a ju i rrini kom kryq, ne e prom ligjin, tash në e pëni pare të implementën kryqisht edhe me ligjin për arsimin e integrum. Erdhaj Knut Hollebek, e bon në atë konceptin edhe qeveria ishte atë hershme, para ka 7-8 vite. Edhe atë tash pysin kuptoj që në dërkuptarë në shimë pjesë, dhe sa keni caktu bugjet për këtë implementim, po ta spak, po si dhe ta realizoni, dhe po ju, dhe ne e tha, nëse ju e bone një hap, ne dhe t'ju shtim, ama ju rrini kon kryq, dur kryq, edhe pritë të prinë. Ato dhe përshkri të të do. Po s'marveshjes kornisë, të orit në e dhanë donatorat, 500 milion atë. Po, ma të rishte luftë, dhe me thani ishte... Po ishte pas luftës, pas një krizë. Atash, edhe shoqërijet civile, kuptohet se është shumë aktive se shka qenë për para, mirë po, mendoj se nuk e ka atë forcë që ta imponoj tempën ose frymën e këtyre proceseve, për arsye se të ne për fatë keqë për shkak të krizës ekonomike në përgjithësi, se gjithë presin përsoa në qeveri, në administrata, administrata është ashtë, edhe përsa është e stëngarkume edhe tashë, edhe shumë për tyre shofen këtë si mënyrë të mbjetesën një farë mënyre. Po, prandaj, dërisa nuk ndryshon edhe mentaliteti,
nuk po presim që do të ndodhë ndryshim brenda natës. Po vetë po. Sti si kapi disa elemente, thashmë që jemi në debat këtu. Jemi në një frym. Jo, nuk po tëm plotësisht kapi. Sa staf akademik jeni të përfshirë në këto bisedime, kërkohet mendimi juaj sa i përket reformave në drejtësi? A pyetje shumë e vënë, të them drejtën edhe me shumë shpirt të flas. Po tash më ndryshu temë, po para se të jo, është kapi për përse përket shpërngulljes, me thënë dingje e popë e këndohë. Po nuk krasohet Slovenia e Maqedoninë, për asje se Slovenia ka rrugën mesatare 1400 euro, edhe këto që shkojnë, shkojnë për plotësimin e profesioneve, se edhe Gjermanën shkojnë në Amerikë. Një pjesë e madhe e mjekëve ka shku në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për shqiptarët shkojnë në rrugë, prej këto niset, e shet lopën, shet diçka që ka personale dhe hecën shkon. Me thonë, lef gjithçka, lef mejt, lef familë, dhe nuk mund krasur ne me këto dingje që po ndonë. Të ne ndodhë një fatkeci që është shumë i përgjishme. Përse ndoj pjesa tjetër, kur bëtë fjalë për dhënjën e Europës, Europa i ka dhënë më shumë pare, ma qërinës për gjitha shteteve tjera. Dëshirë në gjitha dhe projekte që e mbo për parë, asë 60% nuk i realizua dhe para që në të humbu. Nuk shkuja s'kush në përgjithsi. Edhe po na japë Europa para me të njëjtë njerëz që kanë qenë deri tash dhe që i kanë humbur, dhe që nuk kanë kaluar në përgjithësi, pas rritë ka ndodhur e njëjta gjë. Prandaj janë shumë probleme të lidhura një mbas një. Ja kështu për shemb. Patëm rastisht e zoti Bejrësmani në Universitetin e Tetovës, dhe pikërisht bështë fjalë për DSE për disë. Tash cili da marrë sin më të mirë dhe marrë një bursë. Angana tjetër, nga fakulteti juridik, dalin 4 ministrë. 4 ministra dalin dhe tash një çështje. Universiteti i Tetovës ka qenë këto 4 vite të fundit gjithë zakonisht janë shkaluar. Unë nuk e di dhe nuk e kuptoj pse. Edhe sikur të jetë çështje, ti themi udhëcis ose probleme të tjera, mirë po, asnjë debat nuk është pasur nga këto elemente. Pjesa e dytë. Unë i kam thënë edhe ministrit po vendbrendshëm zotit Spasovski, kur bështë fjalë për agjencionin tekniko-operativ, që ati shqiptarët dhe deputetet shqiptarë bën një gabim shumë të madh, për arsye se e lam pas edhe në drejtor agjencionin tekniko-operativ, ne kemi reagu tash për këtë liqë u bo mirë që ishte edhe drejtori edhe zëvend. Mirë pa ajo kaloj dhe ngellet një historinë e deputetve shqiptarë që vetur, për agjencionin tekniko-operativ nuk ka dhe ti ngelli me liqë, sepse dhe njerë ne humbim edhe kur bëhen liqët, po fejsia e shqiptarëve nuk është pikërisht... Sa është iniciativa jo, vesh pak të ndërlidhi, 10 minutë, të ndërlidhi, fatës se janë disa gjera që tash pak me emocione mund të flasë, pra e si e se kur u bëhë ki liqë, agjencionin tekniko-operativ, unë kam qenë vetë në debat publik në kuvend, dhe u propozohë nga pala maqinarase që vetëm drejtorët këtë, jo dhe zavendës. Amparim gjithmonë pozita zëvendës si ka qenë një shqiptar. Dhe ati në këtë rast, edhe si kur bëhet e me liqë që tjetë drejtori me një mandat, atër le të shkohet me rotacion, që të sigurohet me liqë, jo të bëhet me vullnetin e liqëvënsit, por të bëhet me liqë. Dhe ki gabim nuk u bëhet tash edhe me agjensin kombëtare që u bëhet gjë e mirë, duhet temë se pikërish ishin këto kritike. E tash, nëse shkohet për mënyrën e trajtimit, dhe me thonë, bëhet fjalë për fakultetin juridik të Tetovës, unë për çdo vit, me thonë, drejtash kemi nxjerrë ne mbi 11 gjenerata, vetëm të shkencave politike, të gazetaris, edhe të drejtsis. Për çdo vit kemi nga 11 dhe 16, sidomos vajza, me 10-0-0, me gjuhë angleze, me gjuhë frange, me gjuhë gjermane. Unë nuk e di këto ku përfundohu. Pse? Sepse nuk e kujtohet dikush të shojë vendin këto. Dhe tash nëse do të vazhdohet një të trend tjetë, unë prandaj kjo fshesa, të them revolucionare, më pëlqen, që duhet të ndodhe në tërë shtetin, jo vetëm në një parti, por në gjitha partit, gjitha institucionet, që realisht të lihet një shtek që të japet dorë studentëve më të mirë. Asnjë drejtas ministër shqiptar nuk ka marrë në kabinetin e tij të studentë që më të mirë. Po ashtu, asnjë pedagog nuk ka këshilltar në për këto ministri. Vall çfarë ndodh? Do të ketë freskim apo s'do të ketë? Janë disa elemente që paralelisht në Maqedoni akoma vazhdon ajo pjesa miqësore. Ne thonë përveç se është pjesa miqësore, edhe këshilltarët ju e patë edhe mirë që pjesën miqësore, jo, nuk është partijake. Po krahës partijakës është edhe miqësore. Dhe këtu është problemi. Kemi, jo, vetë janë disa elemente që do t'i prekë, është mendim personal, po janë studiuar me këto. Le të vini ministri, le të thosë që ka punuar një student me këto. Le të vini ministri, le të thosë që ka marrë një këshilltar nga disa mijë komisione dhe nën komisione janë. Ne duhet të propozojmë ligje. Nuk ndodh gjë e njëjta gjë me fakultetin juridik të Maqedonisë.
asnjë fashtegje nuk kem. Ju dini, vazhdimisht ne kemi protestuar format ndryshme. E kemi thënë edhe në mënyrë miqësore, po ashtu të njëjtën debat publik ja thash edhe kriminalist, zëvendës kriminalist të fat këtë rast kriminalist shqiptar, me ato katër ministrë bashkë, hajde që ndihmojmë ne juve. Për arsye se ne jemi afell akademike dhe nesër më pak dy shaq populli juve dhe ne do umrojmë më mirë se sa që mundet. Po ashtu edhe tek presidenti i shtetit. E pasi ndodh, të shka një pjesë këshilltar mund të merret. Kush mund të jetë? Për shembull aty ka këshilltar që është në 5 vende këshilltar. Ose di 3 vende këshilltar. Njëtë njerëz janë shumë komisione, dhe askush nuk ka njerëz ose persona 3. Edhe nuk bëhen ndryshime duke janë shkaluar, sepse duhet sillet edhe me ligj. Nuk mundet një person të ketë 4 vende pune, 4 komisione, dhe dikush mos jetë në asnjë komision. Do të krijohet një rregull. Dhe kjo pikërisht kom pas të rast të takom edhe me kriminalistin, por do janë sugjerime që i kemi të ulumtuara dhe që përpeken në shumë segmente. Edhe këshilltarët, le të bëjmë një shik këshilltar për duan për çështje drejtësisht, për shemb. Pse e them këtë? Ju e patë edhe reformën në atë komisionin e parë që u bë këshilli për drejtësi, zgjodhën 4 profesorë ose 5, por nuk e dishim nga erdhën atë. Le të bëhet publike, sa ato janë reforma në interes publik, le të krijohet një standard, edhe këto janë kriteret që duhet plotësohen për të bërë edhe dalë çdo njeri me version. Unë kam mbi 11 ulëmtime shkencore për drejtat e njerëzit, për drejtat e lëvizjes që mund t'i ofroj shumë. Ja thash edhe zëvendës ministrit i thash. Gjë e parë që duhet bëni në Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme, pas disa studimeve, është konstatuar që një qytetar, nëse lëvizën nga rruga deri në Kumanov, dënohet 6 herë brenda ditës. A faktikisht me kodeksin etik europian, me standardet europiane, në vitin 2008 dhe 2012, që Maqedonia ishte në nënshkruese, qytetari ka të drejtë të ndalohet vetëm një herë brenda 24 orëve, nëse nuk bën kundërvaçës së proces tjetër. Po ashtu, do të shihni Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme, nëse shkohet aspekti gjinor, për të përbërë sistemi demokratik, 30% duhet jetë e pranishme gjinia femërore. Në policinë, e Maqedonisë nuk ka pikë 0.01% gjinia femërore shqiptare. A ne kemi, jo, janë disa elemente që janë për opinionin të interesuar. Kjo është problemi, janë, unë i kam këto argumente. Tash të bëjmë debatin. Po, të bëjmë debatin, kjo është problemi. Jo, unë siguri se nuk mendoj që Maqedonia dhe Slovenia janë njësoj, kuptohet se nuk janë njësoj, mirë po, është çështja e botëkuptimeve. Se dhe njerëzit janë pak naqen dhe dëshirin edhe më mirë. Dhe me tha, nuk është problem. Mirë po, nëse shohim realisht, në Sloveni besoj se këtë kemi qenë ndë njerë, ose spaku, besoj që e dim situatën, se atje, kur të hecësh me maqin, ka krejt anë shë vetëm tokë të përponume, edhe ke mal të shovish një diçka kështu, planën vazhdojnë. Të hedhë. Të ne, shkoti, arët janë këto, po nuk janë kreta, ma ka një pjesë shumë madhe. Ne jo bomi importusit e ushqimit, a jemi shtetë i cili duhet jetë eksportusi i ushqimit. Edhe ka qenë eksportus para disa dekadës, ta është importum. Blem prej Turqie, edhe prej Shqipërie bile e blem. Arët, arashitë, i shofën e marrin maqina, i vjetrojnë maqina dhe pas taj të s'ka jetë këtu, dhe shkojnë në Gjermani, se Gjermani, pi ka i murën ata, ka i bon ata, të mira gjermanët, jo dhe dukush atinu, jo, vetë i kam po. Ne parim problemet që e shofim edhe me njerë pasaportën dhe shkëm, nuk e kondestoj, onë se situatë është problematikë. Nëse ka ndërhi për... Jo, jo, onë e thamë se ne duhet të ndrojmë mentalitetin edhe duhet të ndrojmë tokën tonë, duhet të ponim për tokën tonë. Jo të kërkëm atë gjenetin gjithmonë të kundë ma larga që ku është, sepse nuk është e zgjidhe. Edhe kërë së mbojnë profesor, asë ministë së mbojnë, asë këshildarë së mbojnë. 18 milion, 200 evropian, 18 milion jenë shpërngull nga bashkimi evropian në vendet tjera, në për kontinentet tjera kanë shku. Nëse kanë shku punë të bëjnë. Zëdi Vatos, vesh pak, nëse mundet një plëtsim të bëjnë. Unë diçka që flasë, nuk flasë për menqë. Një nga elementet basë që është, që këtu i kom edhe studime, dë shifni pse kanë ngellur arat pse nuk punoha. Unë vinë nga një zonë afër autostradës edhe vetëm një komparacione bëjmë, kur kishim 100 shtëpi, kishte edhe pjesë e tokës edhe ushqimi punoheshte edhe realisht ishte ekonomia familjarë. Bas buqësis, blektoris, dhe mdaktis, gjithë antarët e shtëpis kishin një punë dhe ajo plëtsoheshte, format ndryshme. Mirë po, ku bëtë tash mënire e vjedhjes,
sa që çdo punë që bëhet është e pavlerë. Ju shihni i kom akcentuar fermerët. Jo vetëm një rast e kemi në fshatin Sallar Sefer me ka një me pemtari merret shumë mall. Besoni që ai harxhon një vlerë shumë të madhe derisa ta vi deri te fruti, te produkti i tij. Ai gjithmonë e kalon për tokë. Pse? Nuk ka plasman, nuk përkujdeset kush për ato, edhe nuk ka vlerë. Dhe tash po të vini në zonën ku jetuat dhe në shumë zona të tjera, nuk ekzistojnë kafsh. E kuptoni mbi 1.200.000 kafsh për momentin në pollok mungojnë që janë zhdukura, nëse analizohet përpara sa ka qenë, unë nuk flas për qytetet po zonën e rish, po ka qenë një ekonomi e cila është për dihet se mësioni është vend bujqësor. Çfarë investimi është bërë? Ju shihni një ministri që u shkarkoi tash, është një nga ministrat që ka harxhuar më shumë parë duke ndetur në aeroplan. Jo, vallahi në zbesë për to, këtë ta shohë një herë, pse subvencionet? Ju shihni 6-1 janë maqinën perëndimore dhe maqinën lindore. Kjo janë ato pasojat që kanë një pse. Po e tona, jo, nuk e kundërshton. Jo, jo, jo. Problemi është se ne duhet të jemi shumë si teori. Edhe se nuk punojmë më shumë edhe. Unë them edhe studentët me shpesh herë pun ndodhen, është krijuar një teori tek në përgjithësi, gjithë tash presin, se kërkoj falje pak. Gjithë presin tash nga shteti. Jo. Fakulteti unë vetë kam qenë personalisht që kam punu 4 orë dhe kam studiu 6 orë. Tash punë deri në moshën 20 vjeçare në fëmijëve asgjë nuk i angazhoj. Dhe kjo një nga problemet bazë. Fakulteti është ai që të plotëson dhe të afson gjindesh në jetë. Jo vetëm ta marrë një diplomë dhe të pres. Kto është problemi bazik, domethënë unë kam edhe fëmijët e mi. Gjithçka shkon në aspektin shkencor, po jo vetë punës. Fakultetet, këtu ka edhe një gabim vetë familjarët kanë. Për shembull si prind. Deri në moshën 18 vjeçare prindi ka detyrim për të shkolluar fëmijën e tij në fakultet, jo. Fakulteti është fakultative, ju e detyrueshme, e cila inicion idealin e tij studenti dhe duhet plotësohet vetë paralelisht. Po edhe këtu ka disa janë do të bëhen edhe këto. Kjo fjalë nuk do ta largoj nga tema, po janë tema që janë publike, i përjetojnë qytetarët dhe shfaqen interes. Prandaj kam shpresa se kjo qeveri i ka marrë me shumë seriozitet këto vetë mënyrë e fshesës, unë e quaj revolucion, sepse zoti Zaef gjithmonë gjërat i ka bërë për pak, por në fund ka dalë sukses. Zoti Smith edhe si këshilltar në kabinetin e ky ministri Zoran Zaev do të kisha dashur ta marr një vlerësim tuaj se Zaev para disa ditësh tha se vetëm gjatë 22 muajve të fundit u arrit ku qeveria të rivendos demokracinë dhe siç tha ai 3 vjet ishte ndërkohë si vend i rroburuar me një regjim hibrid. Sa është bërë kjo lëvizje e qeverisë aktuale dhe çka pritet konkretisht në të ardhmen? Mirë, në këtë drejtë unë mendoj se ka drejtë këtu kryeministri, sepse definitivisht jo vetëm ne që po e ndjejmë në të përditshmën tonë, po edhe të tjerët thonë se raportet ose marrëdhënien ndëretnike janë relaksuar dukshëm në Maqedoni. Sidomos ato Maqedona shqiptare që gjithnjë kanë mund të krijojnë. Tani ma nuk kemi raje të nxënësve ose të rive ose të pleqve ose të grave, në për rrugë apo në për autobuz e kështu në radhë, dhe kjo fletë se, dhe me thanë, në këtë drejtim ka ndryshu pra ambienti saj përket raportet në drejtnike. Pastaj edhe raportet e mira në ndërfqinësore kanë impaktin e vetë. Sepse adin, si është, një numri konsiderush është i shqiptarve që jetojnë këtu në Maqedoni, kur e shohin dhe e ndëgjojnë se një kryeministër mban raporte të mira pra me Kosovë, me Shqipëri, ajo ndikon në të përditshmën tonë. Për shembull, si ishte kjo e fundit vizita e kryeministrit të Kosovës, pra, sepse unë para disa viteve kam shkru një kolum, kujtohet, diplomacia pa kravat. Dhe fatmirësisht, unë këtë ja këmë thënë edhe kryeministri që duhet të praktikoj dhe po e praktikon diplomacin pa kravat. Në më thënë, ajo miqësoria që bëhet me fqinjët, me udhëheqjet të shteteve fqinjë, ka impaktin, ka ndikimin e vetë edhe në relaksim të raporteve, po edhe në çështje tjera të cilët janë shumë e rëndësi për një shtetë dhe këtë shumë e vlerësojnë perëndimorët. Bashkimi Evropian sidomos, unë shpeshere kam të regu një rast, kohën e, nëse kujtojtë, Klaus Kinkel, ishte ministër i jashtëm, a e praktikon të shumë, dhe i mban të raportet e mira me Rusin, sidomos,
në raporte familjare me ministrin e jashtëm, që pastaj ndodhi krejt ajo që ndodhi me atë bashkimin sovjetik të dikush. E kam fjalën se kur ke raporte të relaksume, atëherë bëhet një revolucion në atë që është konvertim ose të strukturës mentale njëri për tjetrin. Do të jemi më shumë të interesum bashkëpunojmë, më shumë jemi të interesum pra ta ndihmojmë njëri tjetrin dhe të institucionalizohemi më shumë. Mirë po ja, ende nuk ka punë të cilat mos them kërkojnë kohë, po është momenti këtë që për shembull ishte Universiteti Shtetëror i Tetovës. Mirë është pra gjithnjë më shumë pra të jetë më i zëshëm, të imponohet dhe ajo që është cilësi, qoftë në strukturat udhëheqëse të universitetit, qoftë student, profesor, pra të gjithë pra të marrin pjesë pra në atë që do të thotë progres pra, zhvillim në të gjitha fushat, gjitha lamit, sepse definitivisht ne tash kemi kapacitet. Kemi kapacitet pra që mund të ndihmohet edhe kryeministit, se duhet ta kuptojmë, jo pse tek e fundit unë jam një këshilltar që ka një segment që ka të bëjë me NATO-n, mirë po NATO-ja ka vlerat e veta. Dhe ato vlera nuk janë vetëm arme, bomba e raketa, po ka dhe vlera tjera që qenë shumë kështu komplementare me këto kriterët që i përmendëm për bëjnë. Dhe me thënë, këto janë momente të cilat duhet, sepse kryeministrin në fakt po bënë edhe një revolucion në thyrjen e barjerave të rezerve, stereotipeve, dhe këtë po e paguan në një pjesë pra të palës Macedone, ose të këpundit votus Macedone, kjo që pëndodhë me vëmërot dhe pëmanen, dhe më thënë reagimet e tyre, të gjitha në një mënyrë pra, shikoni këto, jo vetën të mbaraj këtu, zhjë të pundit, është numër brengosës në që 370.000 votus janë anti-shqiptarë, për janë kundër ligjit për përdorim të gjuhës, anti-perendimore, kështu me rallë, ajo brengosë. Dhe këtu duhet të ndimohen me zveti forcat progresive, po marë parasysh a janë Macedonas, a janë shqiptarë, a janë të komuniteteve tjera, që forcat progresive ty spostojnë, ose dal nga dal ti neutralizojnë ato fosa që e dërgjështë. Më bësoj se drejsa janë shqiptare në do kitë probleme, zotin Zaev, nëse të da vazhdoj këtë rrugën e drejtësis e funksionalitetit, më shqetsohet hisë gjithmonë dhe kitë përkrajnë shqiptarve, mi po duhet lidhën për universitetit. Nuk është vetëm qështja e resurseve njërzohën, por është edhe qështja financiare. Dhe qërë universitetit vetove se ka... Kjo është problemi, nëse bët për resurset njërzohën, ka një problem, nëma kjo problemi të politika shqiptare, jo të politika Macedonas. Ne e themi ndrejtësi një regullë, politika, i cila nuk ushqehet me shkencë, është e dështuar. Dhe këtë rast politika shqiptare është e dështuar. Dhe më keqë nëse është ka tendencë. Po nuk do të palet Macedonas është. Nëse ka tendencë pra që të blokohet universitetit i Tetovës, themi, për të rritë si universitet në aspektin cilësore kështu, edhe ajo nuk është mirë. Sa për cilësime në tregova numërin e studentëve, një më vetë për shdo grupi ka me 10-0-0, asë një nuk e shonë punë që një më dhe vite. Edhe dhe njëherë kujtojmë të shpeje e thëmë, pëse duhet funksionojnë fakultetet, pëse duhet nëzirim kuadrë, kur i kemi njëtë njërës në politikë. Jushiri, 92% me politikë kush meret me gjëveni si ka maru me fakultetin shkecave politike. Para me ndoni, sikur ne të futëm e një hirurgi, që dhe të ndodhë të shteti, e një të gjohë. Pra ndaj duhet kriterë, standarde europiane, të skapit, në këtë të diskutu. Ti themi aktualës në prakt shpadjes progres raportit për Macedonin. Zoti Mehmeti, ne pak janë ashkaluam humbjen e Ciprasit, partisët i Cirizës në Greqi për zgjedhjet evropiane. Ishte reagimi i me një hershëm i sekretarin shtetëror Gjerman, Mikhail Roth, i cili tha se cila do qeveri, që do të fitoj në qeveri, ajo ka për obligim të qëndroj dhe të jetë përgjese për pacën, për stabilitetin, ku kishte fjallën për marveshjen e Prespas.
sa eventualisht të marrjes së një të një mos marrjes së datës për fillimin e negociatave të Maqedonisë me BE-n dhe ndrimin e strukturës udhëhecse të qeverisë në Greqi, sa kjo mund të acaroj apo të shtensionoj situatën në rajon? Po, besoj se kjo mund të ketë ndikim, edhe pse unë nuk mendoj se do të ndodhë një kthim prapa, ose mohim i marrëveshjes, ose pse Greqia pa marrë parasysh çfarë politike ka, ne mund kemi vërejtje për shumë në çështje, mirë po, e shtet serios, është antari bashkëmitë të pja, dhe kontratat ndrështetore nuk prishen për qefin e një partije, ato janë proceset të cilat kanë pasoja, edhe politike, edhe juridike, edhe ekonomike, kështë që nuk besoj që të këtë në një këthim në anën e Greqisë, mirë po, kuptohet se kjo temperaturët dhe me raporteve mund të ndryshojnë. Kjo do të mbaret edhe nga qeveria e Maqedonisë, se si do të vendoset ndaj qeverisë, eventualisht qeverisë të ardhshme, nëse vjen deri te ndryshimi, nëse mbetet Zaevi në pushtet, ai u dëshmu se është shumë fleksibël dhe gjithshëm dhe besoj që t'ia gjejë edhe atij qoshen si për të pak të fitoj. Madhën ti bëjë raport edhe me kriminalistin eventual tjetër të Greqisë. Mirë po, fakti që në zgjedhjet evropiane ka fituar një parti do të thotë se do të fitojë edhe zgjedhjet brenda, sepse kjo nuk është identike, megjithatë është proces tjetër, kështu që mund të ketë edhe aty. Po, Maqedonia dhe Shqipëria në haprimin e një vjeçar prej qershorit 2018 dhe në qershorin 2019 kishin një friksionim marrën e datës, fillimin e negociatave për antarësim në BE. Ky haprim nesër du të kurorzohet me një vlerësim të BE-s. Shkurtimisht, a mund të na thoni se çka konkretisht pritni për Maqedoninë dhe Shqipërinë? Po, unë edhe më tutje që jem optimist se do merret datë bisedimeve, pra edhe për Shqipërinë edhe për Maqedoninë. Ndoshta deri në moment fundit do ketë luhatje të disa shtete, mirë po, thash edhe pak më parë, nëse merren parasysh të gjitha rrethanat të aspektit pra strategjik, politik, dhe në qoftë se BE-ja don ta realizoj atë planin strategjik që vete shpalli janarin e vitit kaluar duhet ishte, dhe në qose don pra të dëshmohet pra me politikat e veta që Balkani përëndimor dal nga dalt bët në të tynë si e tullat të BE, sepse është interesi shumë i madhë, atëherë unë mendoj se data do meret dhe do jetë. Ndoshta do të gjindet ndo një fjalie cila do të kushtëzoj në disa momente. Por disë si të jetë pozitive. Po edhe Shqipëria pak është problem. Dhe vartë, unë në të shka di segmente, faktikisht është një proces shumë i mirë që përveç që Shqipërisë dhe Maqedonisë nuk ka shtetet e tjera, është një favor. Pjese e ditë nëse Bashkimi Evropian do të analizonte se 26% e popullatës faktikisht është në Europë, u duhet në pengoj. Do të jetë një qëndrim pozitiv i karakterit kushëzuar edhe për Shqipërinë edhe Maqedoninë. Kjo është e bindja ime personale. Mund të jetë kushëzuar për këto segmente që i përmendëm. Edhe do të jetë mirë të jetë i kushëzuar. Po mirë ata besu që do ketë. Që të me meti? Kjo është, unë presë që do të ketë rekomendim për të dy shtetet. A për datën do të shofim, aty është shanset janë gjithë për gjithë, a për mu është shumë e rëndësi që të shkojnë në pako, bile, unë e kështë thonë edhe Serbia, Malezia, Maqedonia, Shqipëria, të shkojnë në pako, edhe Kosova, për edhe se nuk është rrallë për diçka atil, Kosova do të metë e sira special, atë sirë dhe Bosnia, që shkojnë në pako, se për ndryshe mund të ketë majorizime në procesin në tjeshë. Safir të ndërruar, ju falemderit që ishit pjesë e panelit të sontëm në argument. Falemderit dhe ju dhe u dëm një libër të adhuroj, përse përketë përserisht kalojt e vjetë, dënimi dhe vërtetë në Maqedoninë akoma nuk dehet. Falemderit dhe dëshiroj edhe botime të tjera.
Shkues të nderuar, ndoqët debatin e drejt për drejt argument, ku bëm fjalë për raport progresin e Komisionit Evropian për të arriturat e Macedonisë. Nesër definitivisht do dihet edhe vlerësimi i parë i Komisionit Evropian për Macedoninë dhe Shqipërinë. Të shpresojmë se ky vlerësim do të jetë pozitiv dhe këto dy vende të Ballkanit Perëndimor me hapa të sigurt do të haprojnë drejt familjes evropiane. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.